Sa treta gjelin, a? Edhe ju kom dhonë fjalën që me datë 1 ju do shifni parashikimin për 2026. Më ndiqni. Ta shijoni këtë, duhet mani men parashikimin e parë. Pastaj keni këtë frestin që e fshim që të gjithë përpara 5 ditëve. Edhe do shijojmë edhe këtë të riun që ma merr menja do t'ju pëlqej shumë. Sepse i ka të gjitha detajet mrena. Shife më shife që bëhet më shife. Shife që bëhet më shife. Hajde, hajde, lë mos afro. Lene kuriozitet, hajde, hajde, hajde. Puna marë, e marut, a? Ka lezet mër, ka lezet. Ka lezet mër me datë 1, shife, shifni parashikimin. Profesor e ke qajtë, profesor. Jo, po si tha Picasso, s'e kam bërë unë, tha, e keni bërë ju. Ai burri i madh i njerëzimit, që kur kom dalë në fillim unë, i kom thonë këto fjalë për te, edhe të gjithë rrinin skeptik. Ai burrë që Zoti e ka pru në tokë për me rujt simbolin më të shenjtë njerëzimit. Familjen, shikojeni aty, familjen. Shikoje ku e keni funin e këtij yllit këtu. Mas 35.